Sulmet izraelite vranë 22 persona dhe plagosën më shumë se 100 të tjerë në qendër të Beirutit të enjtën, thanë autoritetet libaneze, pasi një zyrtar i lartë i Hezbollahut i shpëtoi një atentat i izraelit në qytet. Në jug të Libanit, paqëruesit e Kombeve të Bashkuara ndërkohë plagosën kur një tank izraelit hapi zjarr mbi një roje në selin kryesore të forcës në Nakura, duke bërë që OKB të reagojë duke thënë se personeli i saj po përballet me rrezik në rritje. Wafiq Safa, që kryeson njësinë ndërlidhjes dhe koordinimit të Hezbollahut, përgjegjëse për bashkëpunimin me agjencitë libaneze të sigurisë, ishte i shënjestruari nga Izraeli te njëjtën mbrëmje, por burimet e sigurisë thanë se ai mbijetoi sulmit. Sulmet izraelite goditën një lagje me popullat të dëndur dhe dyqane të vogla në zemër të Beirutit. Unë jam duke u lutur, dëgjova shpërthimin e parë dhe mendova se ishte në shtëpinë time. I dyti ishte shumë i dhimbshëm se i pari, tha Ala Baidon, një banore shtëpia e të cilës u dëmtua në sulm. Izraeli nuk ishte lëshuar asnjë paralajmërim për evakuim më herët dhe nuk e kishte sulmuar më parë zonën, e cila është larg prej periferisë jugore të Beirutit, ku selia e Hezbollahut është vënë pa pushim në shënjestër. Ministria e Shëndetësisë së Libanit raportoi se 22 persona ishin vrarë dhe 117 ishin plagosur. Mes të vdekurve është edhe një familje me 8 pjesëtar, përfshirë 3 fëmijë, të cilët ishin evakuar nga jugu sipas një burimi të sigurisë. Sulmet izraelite kanë vrarë të paktën 2169 persona në Liban gjatë vitit kaluar, tha qeveria libaneze në përditësimin e saj më të fundit. Shumica janë vrarë që nga 23 shtatori, kur Izraeli zgjeroi fushatën e tij ushtarake. Shifra sidoqoftë nuk e bën dallimin mes civilëve dhe luftëtarëve.